Me argumentin se pandemia e ka dëmtuar, komisionet parlamentare e kanë miratuar heqjen e taksës së rentës minerare për kompanitë e prodhimit dhe të përpunimit të kromit dhe bakrit. Fillimisht, projektligji parashikonte heqjen e rentës minerare në vlerën 8% këtë vit dhe 9% të parashikuar për vitin 2021, vetëm për kompanitë e përpunimit të kromit dhe bakrit, të cilat i eksportonin këto minerale metalore në formën e 9 produkteve minerare, sikur se është ferrokromi apo koncentratet e kromit dhe të bakrit. Përjashtimi ishte parashikuar për 3 vite, por pas diskutimeve në komisione, u vendos që për një periudhë 1-vjeçare, pra vetëm për vitin 2021, të përjashtohen nga kjo taks edhe kompanitë nxjerrjes së këtyre 2 produkteve. Edhe pse ky propozim erdhi nga deputetët e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese dhe u mbështet nga Ministria e Infrastrukturës dhe opozita, përfaqësuesit e Ministrisë së Financave e kundërshtuan, me argumentin se thellon gropën në buxhet. Të qenë vetëdijshëm që sot në vërtetësi reale ndeshet edhe nxjerrja. Nëse do të ndiqet e njëjta logjikë edhe për mineralin e papërpunuar, atëherë kosto arritet edhe më tepër se 1 miliard në 3 vite që është e paparashikuar në buxhetin e shtetit. Ne mbështesim atë nismë, pra një vit i gjithë sektori të jetë i përjashtuar nga renta minerare. Efektivisht është një sektor në krizë dhe siç në relacion e keni dhe shpjeguar, ky ndryshim vjen si një nevojë për të përballuar momentin e pandemisë dhe të krizës që ka prekur sektorin dhe jemi dakord, por e njëjta logjikë qëndron si për përpunuesin dhe për prodhuesin. Pandemia me siguri ka prekur në të dyja rastet. Në projektligjin fillestar, kostoja e buxhetit për 3 vite ishte parashikuar 500 milion lek, ndërsa pritet të finalizohet kostoja përfundimtare pas ndryshimeve të miratuara në Komisionin e Ekonomisë. Renta minerare është një taksë që zbatohet për mineralet e nxjerra në vend. Aktualisht përjashtohen nga kjo taks 21 kompani të përpunimit dhe nxjerrjes së këtyre 2 metaleve. Ky vendim i qeverisë sipas relacionit do të ndikojë edhe në nxitjen e mëtejshme të përpunimit e përpasoj edhe në rritjen e punësimit në sektor.